Alinora, toka të tona mbyten në çdo kohë. Pse do të përti? Kjo është bërë, shikoje veti, filmoje, shikoje, edhe par vjetu këtu ne u mbytëm të tërë serat, asë një lekës nuk në dhamë. Edhe prap kjo duhet pastruar të zbenë. Ne sa vite, sa vite ka që nuk u e pastruar? Kjo po bënë një 10 vjetë po njëherë, më tepër. E, po mirë, 5-10 vjetë, 10 sa po bënë. Edhe tani ne duhem pastrim se zbenë të kësa, se ne prap do mbytim. Bordi i kulimit ka ardhur, i ka prunjë edhe ka ardhur fare. Nuk vin ata, edhe komuna që ka që dhe ti agronom që ka, agronom sa për më aparat. Agronom. Sa për më aparat e kjeve riskot. Vetëm fshati juaj është rizikuar, po rizikojnë dhe fshatrat të tjerë? Po tërë fshatrat, që janë të këtu, na sheki, ka farën, më shumë këtu rrjet të ujtë, që dhe ti. Pra janë disa fshatra që rizikon po, Kalinora. Po, edhe poshtë. Këto dy parcela tu po doli këto i bën gjatë. Hipën u qatë, hipën. Faleminderit, faleminderit.